Tensionet e vazhdueshme etnike në veri të Kosovës mund të shkaktojë një përsëritje të dhunës në këtë zonë. Njësoj se vitin i kaluar, kur 4 persona vdiqën si pasojë sulmit terrorist të serbëve në Banjsk. Paraemërimin e ka dhënë komandanti Napoli, admirali Marinës së Shteteve të Bashkuara, Stuart Mansh, në një reagim për agjensinë e lajmeve Reuters. Ne jemi në komunikim të ngushtë dhe transparent me të gjitha forcat qeveritare të sigurisë në rajon dhe i kuptojmë rrethanat dhe punojmë vazhdimisht për të zgjidhur mosmarrveshjet dhe për të parandaluar shfaqjen e tensioneve. Ekziston shqetësimi se retorika e nxehtë politike mund të frymëzojë disa forca jo qeveritare të kurin dhunë si ajo që ndodhi në vitin e kaluar, në maj dhe shtator. Rreth 50.000 serb në veri të Kosovës refuzojnë qeverinë e Prishtinës dhe e shohin Beogradin si qytetin e tyre. Admirali Marinës së SHBA-s, Stuart Mansh, komandanti komandës së forcave të përbashkëta aleate në Napoli, e cila mbikëqyr paqëruajtjen e NATO-s në Kosovë, tha se Alianca mbetet e shqetësuar për rrezikun e dhunës së përsëritur në veriun e paqëndrueshëm. Siç e keni parë diku tjetër në botë, një numër i vogël njerëzish mund të krijojë mizeri, kështu që rreziku nuk është dukur kurrë plotësisht. Nuk do të thoja se përfundimisht po vjen konflikti. Mendoj se ekziston një rrezik i vazhdueshëm për shkak të mungesës së bashkëpunimit në dialogun Beograd-Prishtinë, të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. SHBA dhe Bashkimi Evropian, aleat kryesor global të Kosovës, kanë kritikuar qeverinë e Prishtinës për ndërmarrjen e veprimeve të njëanshme në veri, që mund të nxisin dhunë etnike dhe të rrezikojnë jetën e rreth 4000 trupave të NATO-s në detyrë atje. Kosova refuzon një kritikë të tillë dhe kjo çështje ka tensionuar lidhjet e Prishtinës me mbështetësit e saj perëndimor.